Sot, vazhdojmë tutje me një aktivitet tjetër të ndëruar shikus. Ju kemi parlemruar në hyrje të programit të mëngjesit, se sot filon edhe një aktivitet kulturor, edicioni par i Ulpiana Fest, Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga parku i Ulpianas, pra parku arkeologik uh, Ulpiana. Atje ka shku flora me njerë pas lidhje që kemi pasë më nxes. Êshtë uh, njësë për në këtë park për të njoftu më shumë rrët këti festivali uh, i cili do të synoj ngris të ngrisë vedien birendësin e trashigimis uh, kulturore dhe arkeologike. Për shëndetje, mirë më dhe njerë flora për ty e dhe uh, për tëftuarit. Flanza, përshëndetje edhe periu dhe për të gjithë të lëshikuasit, ashtu se si që thatë edhe ju, ne jemi këtu tek parku arkeologik Ulpiana dhe do të flasim për festivalin Ulpiana Fest, sigurisht i pari, një festival i pari këti lojnë gjithë Kosovën dhe shta për të folur. Më gjithësisht rrëth kësa i teme, këtu prambetës kam Rilinda Gjënbala i drejtureshe festivalit Ulpiana Fest dhe Elir Cullaj, koordinator i festivalit. Mirë më në gjese. Mirë gjese. Mirë Atëhere, sot njësë edhe festivali Ulpiana Fest. Në atërgonit drejtërrejshë më shumë edhe për qëllime në këti festivali? Qëllimi kërësori këti festivali, në faktë është që të promovoj të rashkimin kulturore, duke përmdjedhur fushat e arkeologjisë, etnologjisë dhe antropologjisë në këtë rast. E Ulpiana është vëndi mëjë mirë për të avërkëta. Sigurisht për të realizuar edhe një festival të tilë, është dashur edhe punë në Gojgja, dhe risa është edhe hera e parë, edicioni e parë, e me shpresin që sigurisht që të të bëtë edhe një festival tradicional. Sa ka qenë vështirë edhe organizimi i një festivalit të tilë? Po, organizimi i festivalit ka qenë këgja i vështirë, sepse si që potencuat edhe ju, është edicioni i parë dhe gjithë shka për bëtë nga filimi. E veçanta këti festivali është që më brapa gjithë dhe gjëje që ekspozohet në këtë festival, do të këtë një narrativë apo histori mbrapa. Prandaj nuk është e lehtë puna organizative. Ta zojmë ne këtu kemi këndin e pijeve, kemi shërbim vizitorët me verë dhe ne do të flasim për verën antikitet. ë kemi këndin e ushqimeve dhe vizitorët do të kenë mundësi të shijojnë disa receta ushqimore që janë nga kohët nga periuda romake. Po ashtu do të flasim për Djathin Dardan, i cili ka qenë i njohur qysh në Antikitet, është këndi lojrave, ku po ashtu do të flasim për e lojrave në Antikitet, poqaria, e tjirë, pra ka gjithë shka shihet në këtë festival, ka një histori mbrapa puna, organizative pastaj kërkono logjistik, mirë po për këtaj kemi pas uh, studentët e departamentit e antropologjisë, cilët na kanë ndihmuar vazhdimisht dhe për çka shfryzi rastin me i falindru publikisht. E, sigurisht një festival i tillë edhe shumë i rëndësishëm, mirë po për të arritur deri të kjo ka qenë edhe një ide. Edhim që Olpiana uh, sa vizitohet, sa është interesimi jo vetëm i vizitorve nga vende, mirë po edhe nga vendet e tjera, po ashtu edhe nga studiuestë huaj, kështu që në fillim nga ideja që të realizohet apo të punohet për të njësër një edicion të tjilë të një festivalit të Parko të Lpjana. Unë jam student e Departamentit antropologjisë në Fakultetin Filosofik dhe ideja ka filluar nga sala të Departamentit. Praktikisht, profesori Ilir Culaj ka shpresi mëndim që të cilëm një risi diqka për të promovuar të ashegmin kulturore, pak më ndryshe se festivalet tradicionale që mbarë në ndonë në gjithë hapsira shqiptare. Uh, Ideja ka filluar nga salat, më pas unë si studente kam filluar ta zhvilloj idejnë në bashkëpunim me profesorat e departamentit, kemi aplikuar për subvencionim në Ministrinë e Kulturës, dhe është përkrahur projekte. Sigurisht, sepse për të realizuar edhe projekte të tila që janë në interes edhe tasaj që të promovohet më shumë edhe kultura jonë, në vëjtët edhe një përkraje. Uh, profesor, uh, Deri kë këj festival, sigurisht që e thamë që është punua shumë mirë po për një program që du të shfaqet edhe gjatë ditës së sotme apo mbrëmjës së sotme edhe gjatë ditës së nesërme. Do shta për të gjithë të shikua se të shpallusin pak a shumë se qëfar do ketë edhe orën do shta me sakse kur ata mund të vinë në, në këto hapsirat e parku të Ljubljanas. Rëthurës pas fillën është hapja e festivalit ku vizitor do të kënë mundësi me vizitu këndët ato që i përmendë më herët, pra ku do tjetë një lejt panairi ku ku do të promovohen copza nga antikiteti, pra është një lejtë tentimi për rikëthim në kohë, vizitorët do të kënë mundësi me vizitu këtë lokalitet bukur arkeologjik, pra ulpjanën antike cilë është parku i par arkeologjik në Republikën tonë, edhe pastaj është programi artistik që i cili fill, fillon ura gjasht dhe do të interpretohen pjesë artistike me motive po ashtu nga antikiteti. Për shembull, e kemi një interpretim të xhamës së burrave, e cila do të vjen këtu në Ulpion dhe do të interpretohet kjo pjesa këtu, dhe pastaj vula e këtij festivali do të jetë një shfaqje teatrale e cila është duke u realizuar nga profesionistë të fushës dhe premiera saj do të jetë sonte në ora 6:50. Shfaqja do të ketë pashtë motive nga antikiteti sepse e kemi ndërlidhur me zbulimin e fundit që ka ndodhur në Ulpianë Antike të pjesa e Justiniana Sekundës atje ku mbastos mbi shkrimit që është gjet në dyshemen e katedralës që e kemi zbulu vitin e kaluam ne kemi kuptuar që Perandori me origjinë nga Dardania Justiniani i Madh dhe gruaja joti Perandoresha Teodora kanë urdhëruar ndërtimin e kishave dhe rithemelimin e qytetit të Justiniana Sekundës, për të cilit ju kanë referua dhe si urbë urbës Dardania e, pra qyteti i Dardanis. Dhe duke u bazu në këtu informacion në treja historike që ne kemi marë këtë verë, kemi ndërlidhë edhe shfaqen e festivalit e cila besojmë që do të jetë shumë interesante dhe presim vizitorë më ardhmë me pa. Po. Ne shpaqë po interesante sepse përpara intervistës na treguat edhe për veshjet që do i kenë edhe sigurisht ata pjesëmarrësit apo artistët që do të jenë pjesë e kësaj shfaqje derisa këto në një tavolinë ju sot edhe i vendoset disa pajisje ndoshta më na tregu pak a shumë se çka çka përfshihet. Po është janë përkrenarja i lire, mburoja, po ashtu mburoja, e cila është kopje këtu, është, është një mburoja cila është gjithë në Apollonin e i liris, pastaj i kemi heshtat, dhëtë kjetë veshje të ushtarve Dardan, po ashtu ushtarëve romak, pra do të tentoj me ba një farë dhej uh, rekonstruktimi të jetës në Ulpian të disa copëzave, kuptohet, sepse nuk mund të rikëthejmë komplet uh, realitetin si që ka qenë atëherë, dhe do të mundohemi pra përmez veshjeve dhe uh, artefakteve tjera, cilat ne i kemi kopju dhe i kemi silë këtu, uh, me, uh, me pas mundësin që njerëzit me pasë si zhvillu jeta. Po ashtu, besoj që do tjetë uh, të jetë interesant për moshat e reja, uh, të cilët mund më arë dhe mund njofë ma mirë me arkeologjinë, e kemi këndin arkeologjik ku ne do të promovojmë se do të tregojmë se si bëhet dokumentimi arkeologjik, si janë prodhuar monedhat në antikitet, a, e thamë më herët se si janë prodhuar pijet, si si, si janë bërë citat a, e ushqimeve e tjera. Sigurisht përveç kësaj është ta e rëndësishme të gjithë ata vizitorët e cilët do të jenë pjesë e këtij festivali gjatë ditës së sotme dhe të nesërme, a, të kenë informacione ndoshta më shumë edhe sa i përket guidës. Është dikush që është a, përgatitur për këtë në mënyrë që të presë dhe të vizituin të gjitha këto pjesë interesante. Patyshim stafi festivalit e ka mënduar gjithë pjesën prej kur publiku vjen në ambientet e parkut arkeologjik Ulpiana. Do të të shëqyruar gjatë gjithë kohës nga profesionistë të fushës dhe studentë cilës studiojnë për këtë fushë, ku do të shpjegojat historiku i Ulpianës, gjetjet më të rëndësishme, narrativa e festivalit dhe vet parkut arkeologjik. Po, direktoresh, edhe me herët kërë kemi realizuar e në këtë pjesë, është diskutuar ndoshta përveç kësaj e të cilet është rëndësëshme dhe ju e keni përgaditur tashme për festivalin dy ditorë, mirë po edhe pjesa e ndryqimit. Po të shqe, kemi menduar edhe këtë pjesë, e dinë se parku arkeologjik nuk është i kyqër në sistemin elektrik, a, për këtë arsujën e vëzhduhur të bëjmë zhidi alternative për mes generatorve dhe lojeve të tjera të ndryqimit cilat nuk duhet të kyqër në rjetin elektrik. Por që regjisorve pju kombenon pak edhe nata, prandaj ndaj shfaqa të interpretuat fillon ura 6.50 dhe mbaron në rrethore 7.20, në njërë që shfaqa jetë e buhur dhe me instalacionet në Sa keni gjithur përkraja profesore edhe për realizimin e një festivalit të tjilë? Përkraja institucionale, veç që thari linda, është Ministria Kulturës e cila e financën komplet këtë projekt, pastaj janë në në disa me tjerë, të azom Sirius Vines, cilë do të ofrojnë verë, po ashtu u i rrugove, tegjel cilë të janë marrë me, me veshjet e tjerë, bira, bira sabaja, po, dhe pastaj, produkte ndryshme, dhe pastaj, në aspektin logistik, më do të teksoj dhe njëherë ndime në kretë profesorët të departamentit të antropologjisë, përfshik të, si profesorin Arsim Canoli, cili nga ka qëndrua ofër nga ndimu kretë kohën, profesorin Arben Hajdarë dhe profesorin Tahir Latifi, dhe pastaj gjithë student cilë janë aktivizu dhe janë të randimu që kjo festival del sa ma mirë që është e mundur. Një puna e një arkeologët, sa është e vështirë? Për ne duke të vështirë, ndo shtë të njëherë, sepse është punë kogja e lodhsh me her pas here, mirë po në momentin që është një punë e cila gjithë mundi e në kërkim të diçkafe të re, unë mendoj që e letuhot puna sepse satisfakcioni kërë zbulimet janë të rëndësishme është i malë. Dhe ne zhomi herët, fillojnë punën herët, po e sheni tash është ora në në gjysmë këto dhe djelive që ka fillu me dhonë efektin e vetë. Dhe ne fillojnë punën rrëthore 7 dhe mbarojnë rrëthore 5 pas dite kuptohet me pauza të ndryshme. Dhe ka raste kur puna është më e lehtë, më e vështirë, mirë po ideja e punës në grupë, ne punojmë punuim këtu me grupën ndryshme edhe ndërkomtari, jemi me një projekt me uh, ekol normal superior nga Parisi, uh, ekipet kur ne gërmujnë përbëhen nga rrëth 20 ose 50 persona, atmosfera punës është e mirë dhe prandaj uh, edhe nuk bënd të ankomi, anko, pra me ndoj që uh, puna është e këndshme puna në arkeologi. Uh, rinda sa, ju ka rënë juve edhe si studentet uh, keni bashkëpënimet e tila edhe me ekipet të ndryshme ndërkumtare, në qëfëse keni muarë edhe një përbuje nga ona e tyre? Unë si studentë e Departamentit të Antropologjis nuk është se kam pasur përvojat tila, por kolekte mi nga Departamentit Arkeologjisë vazhdimisht janë pjesë e gërmimeve, vazhdimisht janë pjesë e projekteve ndryshme ndërkomtare, kështu që janë pjesë integrale e trashegimis kulturore që nga studimet. Sa mendojni që po përnohet në këtë dritim. Për sa, ju, kine, e, dhe ju sigurisht e kini e thate edhe në fillim edhe qëllimin e festivalit edhe promovimit, mjerë përsa është duke u punuar dhe sa duhet i jepet hapsire edhe më shumë uh, kësaj pjese në mënyrë që të organizohen edhe festivali apo aktivitetet të ndryshme rrëth uh, një temet e tjilë. Uh, Mënë thëmë se përpunuhet ka lëvizje, uh, saj përket uh, pjesë departamentit tonë gjithëher ka punë, gjithëher ka aktivitete, kështu që uh, punojnë mi aftën këtë pjesë. sa so, Saj përket studentave dhe profesionistave tri duhet pak më shumë angazhim që cilin risi, sepse mëndimet e reja, cilën edhe punë të reja dhe që mundën me qenë atraktive dhe dobeshme për shësërim. E përmendëm për programën e ditës sësot, me përmendëm do të të gjithë ato shfaqë, aktivitetet, programës e qka do të kjetë gjatë ditës e nesërme? Gjatë ditë, ditës së nesërme, programi është paka shumë i njëti, panajire dhëtë jenë paka shumë të njëtat, janë disa grupe artistike të reja cila dhëtë vinë dhe dhëtë performojnë, dhe dhëtë jetë repriza e shfaqës mbi Justinjone dhe Teodore. Pra paka shumë dhëtë jetë programi i njëti. është në edisioni parë, me shpesën që së kërështë edhe viteve tjera, këto dy ditë të bëhen edhe më shumë. dhe të tjera, sigurisht nga kjo ju do të kuptoni edhe më shumë edhe atë feedback-un edhe vizitorëve dhe rëndësin e pjesmarzve të cilët do tjenë gjaditës e sotme edhe gjaditës e nesërme. Në që uftë se kemi haruar diçka rrët këti festivali që ta përmendim, mundeni e me, me thënë lirë e Ne vetëm i bëjmë ftejës gjithë qytetarëve të vizitojnë lokalitetet arkeologike, që limi këti festivali është po ashtu që qytetarët njëhen me trashegimin tonë kulturore, lokalitetet, lokalitetet tonë arkeologike ti sielim, ti më afer qytetare për mes qofte dhe festivaleve, mirë po në gjithë Kosovën, ka lokalitetet ndryshme arkeologike cilat mund vizitohen qoftë, ka loja Prizrenit, Dresniku, Aferklinës, Vendenisim, Podujev, lokalitetet në gjithë rajunën e Kosovës, prandaj uh, shpresoj shpresojt që ket nëresht, të ketë një vidjemet madhe rrët trashikmis kulturore. Uh, Mundë duhet them se publiku uh, është i përshirë në festivalin tonë, do t'jem pjesë e programit. Uh, njerëzit që vinë të shojnë shfaqen, mund t'i provojnë ljojra tradicionale, mund t'i provojnë ushimet, mund të shojnë veshjet e ndryshme, që ne jemi munduar t'i imitojnë pa nga antikiteti dhe ato veshjet tradicionale që kanë bjetuar në format të ndryshme që nga antikiteti dhe i sot. Kështu që iftojmë të bëhen pjesë e festivalit tonë. Dretëresh edhe diçka, sigurisht që njëftimin për ratë këti festivali e keni bërë para disa dedeve. Ka filluara e interesimi i vizitorëve se në sa ora ku është vend disa, sepse e që parë kulpiona është gëgja i madhë. Ka filluar interesimi dhe pak i ka galuar ato përshmeri sepse duke si format pak më ndryshe dhe e ka zhuar kureshin në njerëze. Një njësë mirë është kja. Atëherë falim dere shumë për gjitha këto informacione, ore që t'ju shkojmë bërë edhe gjatit e sotme, gjatit së nesërme dhe sigurisht në shemi e sërështë Në mënyrë që me më shpresën që ky festival të bëhet tradicional edhe në vitet e ardhshme. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Atëhere, kështu, mësuat më shumë edhe rreth festivalit Olpiana Fest, festivali par i këti loj në gjithë Kosovën, ndërsa të gjithë të interesuarit, sot të parko arkeologjik Olpiana mund të vinë dhe të mësuin shumë shumë e rreth, rreth këti parku edhe të kulturore sigurisht. Ndërsa unë tani me kash për e përfëndoj këtë linë të, të detë për drejt e linjën për e kalit e këflonza. Falim djeri, Flora. Falim për këto informacione se e përket e edicionit të partë të këti uh, festivali, pra ashtu si që potencuat të gjithë vizitorët, do të priten edhe nga uh, stafi i këti festivali, uh, ku edhe do të njoftohen për holsit uh, se e përket parkut Ulpiana edhe për gërmive që janë duke u bëratje. Uh, falim për këti informacione të shemi pas tak, Flora.